Ekspozita Dita e Alfabetit të Gjuhës Shqipe. Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, të nderuar mysafir, të nderuar artist, të nderuar ardhdashës, mirë se keni ardhur në këtë eveniment kulturor i cili i kushtohet ditës më të madhe kombëtare gjithsesi, ditës së 22 nëntorit, Dita e Alfabetit të Gjuhës Shqipe. Të nderuar të pranishëm, sonte para jush janë të ekspozuara 40 vepra artistike nga disiplinat të ndryshme të artit, si piktur, skulptur, grafikë dhe fotografi artistike. Çmimi jepet me motivacionin për kontribut të veçantë në zhvillimin e artit figurativ në këtë troja. Tasim Kadria është piktori gjeneratës së vjetër, a i së bashku me Rexhaj Hiseni Nxhaji ishin dy personalitete të cilët krijuan dhe i mbijetuan të gjitha krizave politike, ekonomike dhe jetësore. Ftojmë pra para jush ta merë. Ju përshëndes të gjithve ardhdashve që kene arë me këtë numër të madhë. Unë e kësha quajtur një kongres i dytë në Kumano, por me gjuhën e artit, dhe shpresoj se në të ardhmen kështu do t'ju kemi gjithmonë që t'na përkrahni dhe që të kryojmë vepra edhe më të mire. Faleminderit. Këtë ekspozitë e organizonë Shoqata e Artistëve Figurativ Rexhaj Hiseni Nxhaji nga Komuna e Likovës dhe Kumanovës. Në këtë ekspozitë morin pjesë mbi 40 artistë nga të gjitha trevat e tonë, dhe më tonë morin pjesë nga Shqipëria, Kosova dhe Macedonia. Një pësisht edhe në hapje të ekspozitës, mori pjesë një mëri madhe artistave, po së qërës nga Shqipëria ka ardhur Saimir Strati, që ishte pjesë e juris, vinë nga Kosova ka në ardhur Skender Idrizi, Sabri Bekrama, Ibarda Buza, Vjosa, Maliqi dhe Merita Muderizi, Agrim Muliqi e tjerë. Do më thonë një falimnerim veçan shkon për atët të cilët kanë morë rrugë të gjatë që nga Mitrovica dhe Tirana, i falimneroj shumë që kanë ardhur, që kanë marrë pjesë për hapjen e ekspozitës 22 nëntori, e cila i kushtohet ditës së alfabetit. Qëllimi jonë ishte si shoqat të bëjmë një event kulturor që t'ja kushtojmë ditës më madhore të kombit tonë pas 28 nëntorit, 22 nëntorit, dita e alfabetit. Po, ekspozita e përbër nga artistë shumë të mirë, njëkohësisht dhe nga miqtë e mi, të toja që i kalon pritshmërit, i kalon pritshmërit sepse janë nga vëndet ndryshme, me teknikat ndryshme, të toja që është një loj mozaiku që kanë dhe çdo vepër ka shpirtin e vetë. Është një pjesë e asaj që artistët e kanë brënda vetës e shpirtit tyre, por mënyra për të thënë pa fjalë është pikërisht prezenca dhe prezentimi i këtyre veprave të artit. Dhe të toja ka shumë shpirt brënda, ka shumë gjyrë, ka shumë dimension. Unë kam sjellë një nga veprat e mia, e cila është realizuar po në Kumanov, në Art Camp, në një periferi të qytetit, një vend i mrekullueshëm, ekspozitë e ndërtuar në natyrë, dhe kam dashur të sjell motive nga natyra. Është ajo që më shumë ti këto vitet e pandemisë na ka munguar, e kështu ajo që na mungon atë e kërkojmë më tepër. Ndaj dhe jam lidhur këtë herë me natyrën dhe pjesë të natyrës, pjesë të shpirtit të artistëve i kam bërë gjitha bashkë në këtë mozaik me pjesë të ndryshme porcelani. Unë jam Rita Myderizi Manoku, piktore nga Kosova, edhe me që jam për herë të parë në Kumanov, edhe në këtë ekspozitë kaq voluminoze, për mua është një emocion i veçantë, edhe ka shumë pikturat të mira,
ashtu që është prezentu në të gjitha lëmit e artit, si piktur, grafik, skulptur, fotografi artistike, ja më pëlqen shumë dhe jam me përshtypjet më të mira që më me qenë. Një ekspozitë shkëlqyeshme, një organizim briljant, vjen mirë që edhe në qytetin e Kumanovës kam fillu të bëhen kësi lloj ekspozitash, sidomos me rastin e ditës madhe të alfabetit të zhduhës Shqipe. Është një ekspozit jashtëzakonisht e bukur, ka emra të njohur të artit figurativ dhe të gjitha trevave shqiptare. Kjo ekspozit ka një, si që përmendën edhe vetë organizatorët, është një përmbledhje gjithë atyre si ka qenë në kongresi para vitin 1908, edhe sot kjo ekspozit ka shumë artistë nga gjithë trojet, njëjë si që ka pasë delegatët në vitin 1908.